janë të korruptuar dhe kur Spaku arreston zëvendës kryeministra, ministra, çon në përburgje njerëz, trangu të lartë, krahut socialist, dhe ty prapë se prapë thu dumoni... Jo, më delën kraj, trajtojnë si të përndjekur politik, i delën kraj. Po, dhe në anën tjetër, ky çdo natë duke marrë fjalime, mendon ju se vërtet Berisha do e fitoj luftën me State Departamentin Amerikan? Mendoj që pyetja kryesore duhet të jetë që kur flasin faktën për korrupsionin. Faktën ju e keni parë fare mirë që SPAK ka arrestuar njerëz të lartë të qeverisë Rama, ish zëvendës kryeministër, ministra e tjerë që janë brenda sot në qeli dhe pretendohen shumë të tjerë si Erjon Velia e tjerë që janë përfshirë në afera të korrupsionit me shumë të majme. Tani kur flasin, duhet flasin për gjendjen aktuale dhe nëse flasin pastaj për opozitën, unë e kam opinionin tim edhe për këtë. Dhe prandaj një arsye pse e them që një nga arsyet që pse zoti Berisha duhet bëjë një hap pas është që të për të evituar, si thua, këto lloj debatesh, e mira do ishte që ekipi i ri i Partisë Demokratike në mënyrë që të bëjë një kontrast masiv të dukshëm me qeverin Rama dhe me ekipin e tij, duhet të ketë një ekip të ri të cilët nuk janë të përfolur për afera korruptive, nuk janë të përfolur për gjarje të shkuarën të cilat i bëjnë ata të me më dyshje pra për qytetarë që nuk gëzojnë pra elektorat, por unë jam pro e atyre njerëzit të cilët sot ende gëzojnë, që janë jo vetëm ekipi ri në mosh, po edhe njerëz të cilët kanë qenë pjesë e qeverive të mëparshme, por gëzojnë një elektorat të shëndetshëm. Lutem, përgjigjemi një pyetje. Strategjia aktuale e opozitës për ta goditur vetëm Spakun dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a do të ketë sukses? Mendoj që unë kam patur një qasje ku kam thënë që SPAK, apo qëfar doja unë si Rudin që të funksiononte në Shqipëri, është që ne t'i kishim këto shtyllat të ndara. Pra, drejtësia të funksionojnë në mënyrën e vetë, ketë një pushtet ashtu si që ka të drejtën kushtetuse, ashtu si që ka ekzekutivi, ashtu si që ka ligjvënësi. Pra, ne duhet të respektojmë këto shtylla kryesore, pra të balancave të check and balances që duhet t'jenë dhe Shqipëri. Pretendohet për një drejtësi të re. Pa dyshim që kam edhe unë më dyshjet e mija sa i përket funksionalitetit të SPAK-ut dhe ndoshta mënyrën e nga dalë që ka marë përsi për sidomos në disa çështje që përfshin kryetarin e Bashkisë të Tiranës. Pra, sa i përket inceneratorve, nuk po lëvizet mjaftushëm, sa i përket kompanisë 5Z, nuk po lëvizet mjaftushëm, sa i përket disa aferave tjera që lidhen fort me kryetarin e Bashkisë të Tiranës, lidhen fort me Edi Ramën dhe personat e ti të ngusht. Pra, këto dosit e cilat janë të lidhura fort me njërës shumë të pushtetshëm, nuk kemi parë pra një ecurit të vazhdueshme ose të shpejt nga SPAK. Dhe do doja që mos të kishte dy standarte për këta njerëz. Pra, nëse ne do flasë për një drejtësi të re, të ketë një standart për të gjithë. Të gjithë ata, qoftë opozitës, qoftë pozitës, që kanë thyer ligjin, apo që SPAK i gjonde që kanë abuzuar me buxhetin e shtetit, me taksa pagusit shqiptar, të gjithë duhet trajtohen njësoj dhe duhet të marrin dënimin e merituar. Për këtë besoj dhe këtë mendoj që duhet tjetë e armia Shqipërisë dhe vetëm kështu ne mund të japim fund pandoshkueshmëris në Shqipëri dhe vetëm kështu dhe qytetarë do fillojnë dhe të kenë një rikthim të besimit në politikën shqiptare. Tani, Rudina po thot që SPAK-u nuk po ecë me ritëm të shpejtuar. Në anën tjetër, dihet që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka vite që janë duke hetuar presidentin Trump, njerëz të tjerë, dhe kalojnë vite për të hetu zyrtar të lartë të shtetit, sepse nuk është shaka në vendet përëndimore të arrestosh një deputet, një kryetar bashkie, një minister, një zëvendës kryeminister, dhe pastaj ti të dalësh bluf. Por, pyetja ime ishte kjo, që strategjia, dhe më thonë, me e godit sistemin e drejtësis, kur ty nuk të konvenon, e me lavdru kur ty të konvenon, është strategji që do ju thot nesër votuzve, hajde na votoni neve se ne jemi ndryshe prej atyre që janë pushtet.
Thëmë të jemi sinqertë, nuk pëlqejnë bërë analizë, po i përgjigje me një analizë, sa që thatë, si formë pytje, Zoti Berisha nuk kujdeset fare për çfarë do të ndodhi, thjesht me Amerikanët, me Donald Gratën. Kujdeset titular mbështetet vetë një narrativ. Është si një ndeshje futbolli, ku një penalti ose një gol është i diskutushëm. Do që fatin, historinë e vetë politike të alertë pak të në diskutushme. Ja bën me hile, apo kishte të drejtë që u hapën këto procese? Ishte viktimë e spakut, apo ishte vërtet i ndëshkuar me merit në qofë se ndodhë në spakut? Këtë a i dojtë të lërë mbrapa. Se e di që nuk e fiton do të betejnë, po të pak të në të lërë keq kuptimin dhe debatin pa fund. Kjo është analiza ime për të. Një nga gabimet më të rënda që ndodhë, kostet më të rënda që nga ka ndodhur për këtë arsye, është se ne si opozit, me gjithë përpjekjet e mia brenda opozitës në atë kohë, që Zoti Basha kryetar, duke i këmbgulur, duhet ta konsiderojmë reformën e drejtësisë se aleatin e vetëm që kemi si opozit. S'kemi aleat tjetër. Dhe ne do duhet ta kishim këtë aleat. Sot ne nuk e kemi. Edhe pse ai realisht është aleat, sepse çmontimin qeverisë e Tiranës nuk e kemi bërë ne si opozit. Ja ka bërë Spaku. Zëvendës kryeministra në Arati, ministra në Burg, ministra në arrest, mund të ketë një 4-5, yjet e vetë të pushtetit lokal në përburgje apo të shkarkuar dhe të larguar nga sistemi politik shqiptar, këtë e ka realizuar Spaku. Nuk e kemi realizuar ne. As me vot, as me garë. Dhe në qofë se do duhet, kishim një aleat, do duhet ishte Spaku dhe reforma në drejtësi. Ne këtë e shtym, sepse nuk na duhet afër, se po na ndjeti afër, do duhet të duartrokasim dhe për aset që janë në dëmin ton. Por në dëmin ton nuk i duhem, sepse duhem të lëm pikë pyetjen, a e preku me dorë Maradona, po ishte gol vërtet ai. Këtë gjë do të lëm mbrapa. E tjetër gjë, shqiptarët e kanë bërë zgjedhjen e tyre. Shqiptarët mbështesin masivisht Spakun, sepse kuptojnë që nga një qeverisje abuzive, i mbrojnë institucionet e drejtësisë. Dhe e fundit, të reduktosh opozitën, vetëm ke denoncimi korrupsionit, ke ngelur maksimumi ke gazetarie investigative. Kjo është politikë. Pa tjetër politika denoncon, politikisht. Por fakti politik, a i që unë them politikisht që korupcioni, bashkisë, atyre, atyre, me faktin juridik që duhet a jetoj Spaku, kanë diferencë shumë të madhe. Al Capone vrau gjysmën e Chicagos, po u dënua për një dyshishe uiske e evazion fiskal. E rëndësishme është që sistemi drejtësisë minimalisht të nxjerrë nga sistemi. Të të bjerë ndoshta jo ke koka, po të bjerë ke xhepi. Ato që vodhe të t'i marri prapë, t'ja kthej popullit në një formë tjetër. Dhe ky është aleat më i mirë dhe shërbëtor më i mirë ky institucion drejtësie se sa opozita për qytetarin. Prandaj ata mbështeten 70% qytetarët mbështesin reformën drejtësi dhe 25% opozitën. Dhe ne nuk mund ta kufizojmë opozitën vetëm ke kundërshtia. Po mër po, Sali Berisha e uren për vdekje Edi Ramën, se i mori zyrën. Ministrat e PD-s, ish ministrat, e uren për vdekje ku di unë Flamur Noka ta u lënë ballën. Se do që të jetë në vend të u lënë ballën siç ishte. Po nuk është ky dallimi për qytetarin. Çfarë dallimi bën ta ulën balla me tjetrin? Janë një njëjta gjë. Ne na duhet një ndryshim thelbësor. Ne duhet t'i japim përgjigje qytetarëve çfarë duhet bërë ndryshe. Jo kush do ta bëjë ndryshe. Çfarë? Ne këtë nuk e diskutojmë. Ne merremi me si do akomodojmë veten tonë për karrierën, për sisteme politike dhe për të mbajtur një tribunë dhe një adresë. Ne kam një pyetje për të tretë.